Bora Donald apo Kiara Luiz, kë zgjedhsemi Jaupaj, kush është I preferuar I saj në Big Brother VIP Albania? Këngëtarja Semi Jaupaj ka refuzuar të japë një përgjigje për sa I përket se kush është I preferuar I saj në këtë edicion të Big Brother VIP. Ajo është prerur se e ka një të preferuar, por dëshiron të zbulohet se kush është, duke uruar suksese të gjithëve në gardhë dhe nuk donte të jepte më tepër detaje. Nuk kam shumë qejf të flas për Big Brother, mendoj se e kam mbyllur ciklin tim me të, ju uroj shumë sukses të gjithëve. Patjetër që e kam një të preferuar, por nuk do doja ta thoja, ka thënë Semi. Ndërsa mes çiftit Bora Donald dhe Kiara Luiz, ajo nuk ka mundur të tregohet më objektive dhe ka zgjedhur Borën me Donaldin. Nuk tregohem dot objektive në gjërat që më përkasin mua që I kam afër zemrës, kështu që do thoja Bora Donald, është prerur Semi. Gjatë një interviste ajo ka treguar se vazhdon të jetë ende beqare dhe shumë e fokusuar në karrierën e saj.